Qenderi i fundit i krye bashkjake së durë si Mirjana Sako ka ngritur alarmin për korupcion dhe klientelizëm pasi kompanit të oligarkëve, Uzedin Bozhaj dhe Gjikondaj janë favorizua në një procedur ku janë skualifikuar ditë konkurent për arsuj absurde. Skandali e ndërkomtar mbi transportin e palishëm të mbetjeve të rezikshme nga Shqipëria kanë dhirë në pa lidhjet mes korupcionit dhe mungesës të transparencës në trajtimin e mbetjeve toksike, duke rezikuar reputacionin e vendit në arenë ndërkomtare. Lefter Lama i dënuar për prostitucion në itali, ka rinjallur aktivitetin e tit në Shqipëri duke ndryshuar emrin e kompanis dhe duke fituar tender publik, përfshirë një shërbim levanterie në Hospitalin Universitar të Traumës, duke njallur dushimet të forta për korupcion dhe pare Zonja dhe zëtërin përshëndetje dhe mirë se në edicionin informativ, këtu në të dhe u. Pre kja e dursi, Temeriana Sako ka ngritë për alarmin për korupcion dhe klientelizëm pasi kompanit e oligarkëve, ju Bozhaj dhe Gjikonda janë favorizuar në një procedur ku janë skualifikuar 10 konkurent të tjerë për arsua absurde. Kry kja e dursi, Temeriana Sako në një tender të fundit, i ka futur në gjep një kafe mbi 2 miliard lek me të vëshë, ju zedim dhe ortakëve të ti. Andrea dhe Astrid Gjikondaj. Tenderi me objekt të ndërtimi shkollës në nënveçare Met Hasa me një fond limit prej 2.4 miliard lek, i është dënë kompanis shëndeli Shpk të Yusetim Bozhajt dhe ASI 2A KO Shpk të Astrid dhe Andrea Gjikondaj. Procedura e prokurimit është shënuar me red flag për kësë kualifikim të të gjithë operatorve konkuruës plot 10 kompani. Krej bashkjake ka këfavorizuar kompani të oligarkëve në garë duke bërë që tenderi automatikisht të shënohet me flamur të kuqë për alarm korupcioni, klientelizmi apo favore shtë tjera të mbjullura me spalëve në prapasken. Në një vëzhgim të kryur nga redaksia jo në lidhje me arsyet e skualifikimit të kompanive e pjesë marëse, rezulton se këtë tender ka qënë një parat saktuar për bozhe dhe gjikondajt. Arsyet e skualifikimit që fitu e së tenderit të shpalës në oligarkët në fjalë, janë nga më qesharaket në kufi të absurditetit. Njëra prej kompanive është përjashtuar nga gara se s'ka patur një kamion ndërsa një kompani tjetër është përjashtuar se dokumentacionin ja ka ofruar në gjuhë angleze, që për post korupcionit në tendera del në pa edhe fakti se bashkja durës me në krye kryetaren nuk dinë anglisht. Këto verifikime evolosin në bashkëpunimin shtet oligark në ndarin e parave të bugjetit të shtetit, mes një klanit të ngusht persona shpran qeveris dhe garën e korruptuar në tenderimet për shërbimet publike. Skandali i ndërkomtar mbi në bi transportin e paliqë të mbetjeve të rezikshme nga Shqipëria kanë zjerë në palidhjet mes korupcionit dhe mungesës transparentës në trajtimin e mbetjeve toksike duke rezikua reputacionin e vendit tonë në venditon, arenë ndërkomtare. Në gusht të këti viti, Shqipëria u përfshinë një skandal ndërkomtar për dyshimet në bi transportin e paliqë të mbetjeve të rezikshme drejt Tajlandës dhe Kinës, organizata Bazel Action Network alarmoj për eksportin e paliqë shumë të mbetjeve të duke pralemëruar se kjo mund të dëmtojë rënd imazhin e Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. Skandali është përtheu kur 100 kontenjer mbetjesh të rrezikshme të nisur nga porti i Durrësit u zhdukën në det, për të lokalizuar më vonë në Cape Town, Afrikën e Jugut. Këto mbeti të dyshuara si toksike u eksportuan nga kompania shqiptare Kurum International që operon në Elbasan dhe u nisën me anijet e linjës Maersk me destinacion final Tajlandën. Mbetjet ishin pluhur i furrave metalurgjike elektrike, një produkt mbetjesh i rrezikshëm që përmban okside metalike toksike si kadiumi dhe kromi, të dëmshme për shëndetin dhe mjedisin. Pas i organizata mjedisore amerikane, Bazel Action Network sinjalizoi për këtë rrezik, kontenerët u bllokuan në Singapur dhe u vendos që të ktheheshin në Shqipëri. Prokuroria e Durrësit inicioi një hetim për kontrabandë të mallrash të ndaluara, duke sekuestruar dokumentacionin e kompanisë Kurum. Hetimi zbuluan se këto mbetje ishin deklaruar si oksid hekuri nga kompania e burimit Kurum, e cila kishte kontraktuar kompaninë kroate Gjisi Mineral DO për blerjen e tyre. Ndërko kompania Sokola i Shëpëkë me pronare Gjovana Sokolajn dhe ortak Doni Sokolajn me qëndër në durës ishin përfshirës si ndërmjetës në këto transakcion. Ndërko kompania kurum bjulli dujër të saj në Elbasan duke pezullur aktivitetin dhe lerguar 500 punonjës, si pas kompanis, pezullimi u bë për shkak të vështërsive ekonomike, ndonë se fitimet e saj ishën të larta gjatë vitit të fundit. Vindimi jërdi pas zbulimit të skandalit se kurum me pronarën turke hati gjemele kërëm dhe administratori lindita Kikinon me bashkuntore dhe Aldemir, për mes jo kompanije tjetër ka eksportuar drejt i landës rrëth 800 ton betje që dyshohet se janë të rezikshme. Nërkesa me origin nga Shqipërije, të cilat si pas mbikëshyresve të mbetjeve ishen deklaruar si mbajtëse të pluhurit toksik nga furat e qelikut, unisë në korikt nga Italia drejt Tajlandës. Kë pluhur përmban metale të rënda si zinku dhe plumbi, të cilat mund të depërtoj në tokur hithen, duke ndoturuirat në, në në toksorë. Fluri toksik mund të shkaktoj rritime serioze të syve, lukurës dhe mushkrive ma djetë të rrisë rezikun për kancer. Rriti Baz Election raporton dhe se vendet për katës e në itinerarin e transportit nuk kishin informuar për natyren toksiket të ngarkesave. Skandali në betjeve toksike, logarithënja dhe i qëndresa qytetara duhet të jenë të njëta si për qështjen armëve kimike. 215 kontenier me mbetje toksike të blokuar në Kindhe, Tajland, do të kthejë në Shqipëri në vendin e originës. Ky skandali për masave të pashembulta, pasqyrojë se trafiku i mbetjeve toksike në Shqipëri kryhet për mes portit të dursit. Lefter Lama e ishi dënuar për prostitucion në Itali, ka rinjallur aktivitetin e ti në Shqipëri duke ndryshuar emrin e kompanis dhe duke nisur të fitoj tender publik. Përfshirë një shërbim lavanterie për spitalin universitar të traumës duke ngritur dyshimet të forta për korupcion dhe paregullësi. Skandali fundit e tenderave publik përfshin një emër të njohur të botës të krimit, Lefter Lamaj, i dënuar në Itali me një mbëdhjet vite burg për prostitucion, Ka rigjetu rrugën për të përfituar nga fondet publike në Shqipëri, ka herë duke përdurur firmen e ti për me emër të ndryshuar. Për të humbur gjurëmën dhe për të shmangur lidhjet me të kaluar o në ti të dyshimt më njëtet e dy gusht të këti viti, Shqeqëria Davis Shpk ndryshaj emri në Abis Shpk. Pas këti ndryshimi, kompanija vazhdo të operoj dhe të fitoj tender duke e përfituar sësit të më dha fondesh nga budgeti shtetit. Pikërisht objekti tenderit më të fundit ishte kryerja e shërbimit e lavanderis për një periud 36 mujore në Spitalin Universitar të Traumës me një vlerë prej 2.6 milion euro. Tenderi organizua nga operatori i blerjeve të përqëndruara dhe procedura e kufizuar mbi kufirin e lartë monetar kanë gjallur dyshime të forta për përcaktimin e fituesit. Kompania Abis Shpk, apo Ish Davis Shpk, e cila aktualisht figuron në pronsit të Kristin Kalekës, fitoj tenderin me një ofert që përfajson të 98.7% të fondit limit. Davis Shpk është një kompani që renditet në mesin e ndërmë të mëdhenve për përfitimin e parave publike në sektorin e shëndetsis, shpesh për mes procedurave të dyshimta. Me gjithë ka përfituar miliard lek nga takse paguesi shqiptarë, kompania nuk është hetuar për shkelje në prokurime. Filimisht, firma e ti ishte në pronosit të lefter lama e ti cili, për të humë bërgjurëmë të aktivitetit të ti të, të dyshimt, e ka lëjë lekës, por skandalin nuk përfundon këtu përveç se fituesi i tenderit ka detyrim me financiare të papaguar ndaj Spitalit Universitar të Traumës në vlerën e rreth 60 milion lekëve të vjetra, kompania ka humbur edhe gjyqin në shkallën e parë për këtë borxhe. Megjithatë, pavarësisht këtyre problemeve, kjo firmë arriti sërish të fitojë një tender nga i njëjti spital, duke ngritur shqetësime për korrupsion dhe parregullsi në sistemin e prokurimeve publike. Raporti i vitit 2024 i Drejtoris Italiane të Antidrogës nënvizon rritje në shpejt dhe fuqizimin në organizatave kriminale shqiptare në Itali, të cilat përbëjnë 16.24% të të huajve të akuzuar për krimet të drogës. Raporti i vitit 2024 i Drejtoris Italiane të Antidrogës që i referohet të dënave të vitit 2023, thekson për parimin në shpejt të organizatave kriminale shqiptare në Itali veçanërisht në trafiku në drogës. Si pas raporti, trafikantës shqiptar për bëhen qëtë e më të fuqishëm dhe agresiv në këtë fush, në vitin 2023, 171 grupe shqiptare u identifikuan si pjesë trafiku të drogës, dërsa 1432 shqiptar u raportuan të përfshirë në shpërndarin e lëndve narkotika. Këta përfajsojnë 16.24% të, për të huajeve të akuzuar për vepra të lidhura me drogën, duke renditur shqiptarët të dytët pas marokenëve për rastet të lidhura me këta aktivitet kriminal në Italië. Një pjesë e madhe shqiptarëve të raportuar janë të përfshirë në trafiku e kokainës, me 1263 rastet të raportuara në vitin 2023, shifër kjo në rritje nga 1211 raportuar në vitin 2022. Organizatës shqiptare kanë kryuar rritet të fuqishme për të menaduar qëto aspekt të zinëgjirit të trafiku të kokainës, duke filluar nga blerja në vendet prodhuese, produese, dritë transporti dhe shpërndarje e sajnë Italië. Raporti thekson gjithashtu se Shqipëria ka një lidhje të ngushtë me Italinë përmes bashkëpunimit të grupeve kriminale, veçanërisht në trafiku në marijuanës dhe heroinë përmes rrugës së Ballkanit. Grupet shqiptare operojnë shpesh në bashkëpunim me mafin kalabreze dhe organizatat të tjera italiane, duke përdur rrug të mirë organizuara për trafiku në drogës nga rajonet të ndryshme të botës. Për kokainën, ata kujdesen për shdo fast të zëngjirit të furnizime dhe shpërndarjes, blerje në vendet të prodhimit, grumbullimin e lëndës narkotike në portet holandese dhe belge, transportin në destinacion me mjetet të modifikuara apo saqërisht, diri në fazën e më pashme të shpërndarjes të drogës në teritorin italian për organizatat kriminale nga i gjithë botat të përfshira në trafiku në drogës, Kolumbia është një vendi rëndësi strategike. Aktualisht kartelet meksikane, ato braziliane dhe mafja shqiptare, duket se si janë partner kryesor të rjetëve kolumbiane. Krimi organizuar italian, historikisht me i lidhur me trafikun nga Kolumbia është në rageta, organizatat tjetër kamora, edhe pse nuk është e pranishme në form të përhershme, duket se përfiton nga furnitorët kolumbian, thuhet ndër të tjera në raport. Duke njësur nga viti 2026, të gjithë shqiptarët që kanë një pronë të dytë të përbalen me një rritje të ndjeshme të taksës duke u rritur nga 0.0% që është aktualisht në 0.1% dheri në 0.5% që do të thot një rritje e konsiderueshme kostos për pronarët. Nga viti 2026, qytetarët që, që kanë më shumë se një banezë të përbalen me një rritje të ndjeshme të taksës së pronës duke paguar nga 2 dheri në 4 fish më shumë. Aktualisht, taksa e pronës villit në përmjet faturës së ujtë me një përqindje prej 0.05%, e cila do të rritet në 0.1 ose 0.5%. Për shëmbull, taksa për një pronë me vlerë 130.000 euro, aktualisht është 65 euro, por me hyrjen e ligjit në fuqi, kjo taks të shkoj në 260 euro. Si të qoftë, për shtëpin e parë, këshill i bashkja ka skema për ulljen e taksimit, Për mes këtyre ndryshimeve, Ministria e Finansës thotë se du të garantohet rritja e të ardurave nga kjo taks. Aktualisht, taks ambi i pasurit e paluajqme në Shqipëri kontribon në masën e 0.3% të prodhimit të brendë bruto, dërko që të ardhurat mesatare që gjenerohen nga taksa e pronus në vendet e tjera të rajonit janë rrëdhë 0.8% e prodhimit të brendë bruto. Aktualisht dheri në gusht, bugjeti i shtetit kam bledhur rreth 55 milion euro nga taksa e pasuris, ndryshimet në taksime në pronave janë të lidhura edhe me procesin e rivlerësimit i cili ka ngesur. Kjo proces duhet të rishikoj shmime të references e të nërrisht në 14 bashki për të stabilizuar tregun dhe për të letësuar transakcionet. Rivlerësimi i fundit fillu në vitin 2020 do përfundua në gusht të vitit 2022, duke sil një rritit të të ardurave për bugjetin e shtetit në 12.7 miljard lek. Në Tiranë qytetarët tashmë paguajnë një taksë të lartë për shkak të rishikimit të çmimeve të referencës, duke u rritur nga 30% deri në 75%, ndërsa jashtë Tiranës çmimet e referencës do të rishikohen përmes një projektligji të ri. Vlen të thuhet se nga qesë e si vitit 2023 ka rezultuar se një në tre banesa ose mbi 356.000 të tila janë bosh në të gjithë teritorin e vendit, pas investimi parave në prona është kësyrë në një trend vitet e fundit. Dorian Puka, një 28 vjeqar shqiptari, depërtuar dy her nga Britania për vjedhje, ka rikësuer vëmëndje në medjave britanike pas publikimit në rjetës sociale të videove ku duket se i riu nga makina luksoze, ndërsa autoritetet britanike janë të pa fuqishme për të dëbuar atë dherisa të shqyrtohet kërkesa e ti për azil. Një iri ri shqiptar i cili është depërtuar dy her nga Britania e madhe për vjedhje, është rikësuer shtërish në vëmëndje në medjave britanike. Prestigjozja Britanike dhe Telegraf raporton se Dorian Puka, një 28 vjeçar nga Shqipëria, i dënuar dhe i deportuar dy herë për vjedhje, ka rritur përsëri të futet në Britani dhe ka postuar në rrjetet sociale një video 90 sekondësh duke ngarë një Ferrari me vlerë 300.000 pound në Londër. Edhe pse është deportuar më parë autoritetet britanike duket se janë të, të pafuqishme për ta dëbuar sërish derisa të shërtohet kërkesa e tij për azil. Puka i cili fillimisht u burgos me 9 muaj në 2016 Për tentativë grabitjeje, u ka pësërish pëse arriti të kaluj kontrolin kufitar dhe kreu një seri grabitjesh në periferitë Londres. A ju u bërgos me tre vite e gjysme dhe u deportua në mars të vitit 2020 por shumë shpejt u rikthye e fshehur azid dhe nisi aktivitetin e tij të paligjshëm në Britani. Në rrjetet sociale po ka shfaqur jo vetëm me Ferrarin, por edhe me makina të tjera luksoze si Porsche Cayenne, Mercedes G-Wagon dhe Bentley Bentayga. Ndërkohë autoritetet britanike njoftuan se ai është në pritje të vendimit të gjykatës për azilin, duke u mbajtur në mbikëqyrje me një pajisje elektronike. Qmimet globale të ushqimeve shënuan një rritje të dukshme në muajin shtator, duke arritur në një indeks global prej 124.4 pik kresisht për shkak të rritje së qmimeve të sheqerit, verave, bimor, drithrave dhe produkteve të bëllmetit apo mishit. Me gjitha të kjo mbetet 22.4% më posh nivellit të arritur në fillim të luftës Rusi-Ukrajin. Smime botërore të ushqimeve kanë pësuar një rritje të dukshme në muajnë shtator, duke shënuar rritmin më të shpejtë të rritjes që nga marës të vitit 2022 si pas një njoftimi nga organizata i kombëve të bashkuara për ushqimen dhe bujqësin. Indikësi globali smime të ushqimeve rritin në 124.4 duke u rritur me 3% krasuar me gushtin. Me gjitha të, Kjo shifër mbetet 22.4% më poshtë nivelit më të lartë arritur në mars të vitit 2022 pas pushtimit të Rusisë në Ukrainë. Kjo është rezultati i një rritjeje të përgjithshme në të gjithë kategoritë e ushqimeve, përfshir çmimin e sheqerit, verat bimor, drithrat dhe produktet e bulmetit dhe mishit. Indeksi i çmimeve të sheqerit u rrit me 10.4% duke arritur në 125.7 pikë. Kryesisht për shkak të kushteve të thata dhe zjarreve që ndodhen në Brazil në fund të gushtit, të cilat të ndikua negativisht në prodhimin e kalam shëqirit, pa shtu indeksi të shmimeve të verave bimor, u rritë me 4.6% duke arritur në 122.4 pik, duke shënuar nivelin më të lartë që nga fillimi i vitit 2023. Shmimet në drëkomtare të vajtë të palmës kanë shënuar një rritje për të 4. muaj radhazi përveç veçritje së të shmimeve të vajtë dhe të lullet djelit dhe sojes. Indeksi shmimeve të dritrave arritin në 113.5 pik me një rritje prej 3% krasuar me gushtin kresish për shkak të kushtave të pafavorshme atmosferike në disa vende eksportuese të dritrave. Ndërko, vlera mesatare indeksit të të shmimeve të produkteve të bulmetit u rritë me 3.8% në 136.3 pik, nërsa indeksi të shmimeve të mishit u rritë me 0.4% duke arritur në 119.6 pik. Banorët e peshkopis dhe fshatrave përreth kanë raportuar raste të rënda helmimi për shkak të kontaminimit të ujë të pishëm nga visilësi i saponikës duke i bërë thyri autoritetetve të kryojnë analiza urgjente dhe të paralemërojnë për mos përdorimin e ti. Denoncime të shumë të kanë bëritur në redaksin ton lidhur me një skandal që duket të se pëmbahet i fshet nga autoritetet. Banorët e shumë të peshkopis dhe fshatrave përreth kanë përfunduar në urgjente e spitalit me shenja të rënda helmimi nga ujë i pishëm. Ata thonë se uaj u e sjelse të sopanikës është kontaminuar dhe personat që e kanë konsumuar kanë të vila dhe dhimpje të fort të barku. Dibranat të i bëjnë siri autoriteteve qeveritare dhe vendore që të kryen sa më parë analizat e ujt, ndërsa banorëve u kërkohet të mos e konsumojnë në asë në lojë mënyre. Denoncimi i parë, me djetëra Dibran nga të gjitha moshat në urgjensën e spitalit për shkopi, u i sjëllësit të sopanikës kontaminuar, asë reagim, kjo është kriminale. Denonzime i dytë, Për shëndetje, doja të bëja me dje se në pes fshatra në Peshkopi që furnizohen me ujnë e sopanikës dhe se shfari kanë fut nuk e dim, në kanë përfundu fëmijët në spital dhe të rritur, jo vetën fëmijët, ju lutën bëjni publike të marin masa se po në mbysin, e kam sel gocen në orën 2 të natës në pediatri dhe kam marë shërum sepse kishtë të vjela dhe e djera, anonim ju lutëm se më heqin nga punam. Denoncimi i tretë. Lajmërim urgjent për të gjithë banorët që furnizohen me ujë të pijshëm nga Sopanika. Të mos konsumojnë ujë derisa të bëhen analizat se po shtohen rastet në urgjencën e Spitalit të Peshkopis me shqetësime serioze për shëndetin. Prisni sa të vinë ndonjë pelevrek i morrave të Surrelit që ta kontrollojnë. Zonja dhe të trinë, ka qenë kjo gjithë shkaja përgatitur për këte edicion informativ, ju falenderojnë për vëmëndjen të uaj bashkë luta kofshim.